Leximi, shkrimi të shenjtë. Ungjilli sipas Markut, kreu 8. Në ato ditë, pasi ishte shumë popull dhe s'kishin se ç'të hanin, Isui thëriti pranë nxënësit e tij dhe u thot atyre: "Më dhimbset për turmën, sepse tani më kanë 3 ditë që rrinë pranë meje dhe s'kan se ç'të hanë. Edhe në i lëshofsha të pangrën për në shtëpitë e tyre, do të këputen në udhë, sepse ca nga ata kanë ardhur prej së largu." Edhe nxënësit e tij ju përgjegjin: "Nga do të mundet njeriu të ngop këta me bukë këtu në shkretir?" Edhe ai i pyeti: "Sa bukë keni?" Edhe ata i thanë: 7. Edhe porositi turmën të ullet për dhe, dhe si mori të 7 bukët, falenderoi e i theu dhe u adha nxënësve të ti që ti vën për para njerëzve. Edhe ata i vun për para popullit, edhe ishin pak peshq të vegjel, dhe si i bekoi, u that u avën për para edhe ato. Edhe hengrën e ungopën, edhe ngritën të pricat copash 7 shporta. Edhe ata që hengrën ishin rreth 4.000 veta, pastaj i lëshoi ata. Edhe për një herë hyri në lundër bashkë me nxënësit e tij dhe erdhi në anët e Dalmanutas. Edhe dolën farisejt e zun të bisedojnë me atë dhe të lypin nga i shenjë prej qiellit duke e ngar atë. Po ai si psherëtiu në shpirtin e tij thotë: "Përse kërkon shenjën ky brez? Me të vërtet po ju them juve, nuk do t'i jepet shenjë këtij brezi." Edhe si i la, hyri përsëri në lundër e shkoi në anën e përtejme. Edhe ata haruan të marrin bukë dhe s'kishin me vete në lundër veç se një bukë. Edhe ai i porositi duke thënë: "Shikoni, ruhuni nga brumi i farisejve dhe nga brumi i Herodit." Dhe ata mendoheshin në mes tyre duke thënë se s'kemi bukë. Edhe Isui si e kuptoi u tha atyre: "Ç'mendoni se s'keni bukë? Ende s'merrni vesh, as nuk kuptoni? Ende po të ashpër e keni zemrën tuaj? Duke pasur sy nuk shihni dhe duke pasur vesh nuk dëgjoni? Dhe nuk kujtoni, kur ju theva të 5 bukët për të 5.000, sa kofi në plot me copa ngritët?" I thonë: 12. "Edhe kur ju theva të 7 bukët për të 4.000, sa shporta plot me copa ngritët?" Edhe ata thanë: 7. Edhe u thoshte atyre: "Si nuk kuptoni?" Pastaj vjen në Betsaida dhe i sjelli një të verbër dhe i luten ta prek. Edhe si e preku nga dora të verbrin, e nxori jashtë fshatit, dhe si përshtyu në sytë e tij, vuri duart mbi të dhe e pyeste në sheh gjë. Edhe ai si hapi syt tha: "Shoh njerëzit që ecin si drur." Pastaj përsëri vuri duart mbi sytë e tij dhe e bëri atë të hap syt dhe u shërua dhe i shihte kthjellët të gjitha. Edhe e dërgoi në shtëpinë e tij duke i thënë: "As në fshat mos hysh, as të mos ja thuash këtë njeriu në fshat." Pastaj doli Isui dhe nxënësit e tij nëpër fshatrat e qesarisë së Filipit dhe udhës pyeste nxënësit e tij duke u thënë atyre: "Cili thon njerëzit se jam unë?" Edhe ata ju përgjigjin: "Joan Pagzori, dhe të tjerë thon Ilia, dhe të tjerë një nga profetët." Edhe ju thot atyre: "Po ju, cili thoni se jam unë?" Edhe Pietri u përgjigj e i thot: "Ti je Krishti." Edhe Isui i porositi ata rept që të mos i thonë njeriu për të. Edhe zuri ti mësoj ata se i biri njeriut duhet të pësoj shumë, dhe të mos pëlqehet nga pleqët e nga kryepriftrinjt e nga shkruesit, dhe të vritet dhe pas 3 ditësh të ngjallet. Edhe e fliste fjalën haptas.
edhe pjetri e mori veçan dhe zuri ta qortoi. Po ai si u kthye, e vuri re nxënsin e tij, qortoi pjetrin duke thënë: "Ik pre meje Satana, sepse s'ke ndërmend punë të Perëndis, po punë të njerëzve." Edhe si thiri pran turmën bashk me nxënësit e tij, u tha atyre: "Kush të doj të vi pas meje, le të mohoj veten e tij dhe le të ngrerë kryqin e tij dhe le të më vi pas. Sepse kush të doj të shpëtoj shpirtin e tij, do ta humbas. Po kush të humbas shpirtin e tij për shkakun tim dhe të Ungjillit, ky do ta shpëtoj. Sepse çdo bi do të ketë njeriu në fitoft gjithë botën dhe të dëmtoj shpirtin e tij, apo çdo të jap njeriu për këmbim të shpirtit të tij, sepse cilit do që t'i vi tur për mua dhe për fjalët e mia në këtë brez të përdale fajtor, edhe të birit të njeriut, do t'i vi tur për atë, kur të vi në lavdin e atit të ti, bashk me engjit e shenjt." Në rubrikën Leximi Shkrimi të Shenjtë ndoqët Ungjilli sipas Markut, kreu 8.